Ndëruar shikues për të folur për shëndetin dhe konkretisht për virozat tek fëmijët, të ftuar në studio kemi doktoresh Lori Gjoni, mjeke pediatre. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, doktoresha. Përshëndetje, Aurora. Së pari jemi në periudhën e virozave të stinës, pra kemi parë që ka pasur një fluks të shtuar të pacientës dhe të fëmijëve të vegjël, të cilët janë paraqitur tek spitalet ose tek urgjencat pediatrike. Çfarë mund na thoni më tepër rreth kësaj periudhe? Ne jemi zyrtarisht në stinën e virozave, por duhet të kuptojmë çfarë janë virozat fillimisht. Virozat janë organizma patogen të aftë për të depërtuar në organism, për të aktivizuar kaskadën e inflamacionit edhe për të provokuar infekcionin. Zyrtarisht jemi në stinën e virozave dhe është një problematik e cila nuk vuhet vetëm nga grupmosha pediatrike, por edhe nga grupet e tjera të populatës. Çfarë mund të themi më tepër rreth moshave të vogla për shembull? A mund të ngatërrojmë ndonjëherë edhe virozat, ftohjen, Covidin? A ka mbaruar pandemia apo ka ende raste të Covidit? Atëherë, duhet të kuptojmë diçka. Grupmoshat e riskut në popullatën pediatrike janë grupi fëmijëve 9-5 vjeç dhe grupi fëmijëve 9-2 vjeç janë më të predispozuar duke qenë se edhe sistemi imunitar në pikpamjen e mbrojtjes organizmike është më i dobësuar, është më i komprometuar dhe është më i shigjetuar, ekspozuar ndaj rreziqeve që sjellin këto viroza. Së fundi është raportuar për një fluks të fëmijëve të vegjël pranë urgjencës së QSUT-s tek pediatria, në spitalet e Kuksit, Korçës dhe në rrethe të tjera. Po, sa në djeni jeni të tyre? Pa diskutim, ashtu si kurse ne e theksuam, situata virale në vënd, është një situatë e cila është në kulmin e saj, duke qënë se edhe stina e vjeshtës dhe stina e dimbrit janë edhe stina e shpërthimit të virozave, dhe sigurisht që situata kongestive në pikpamjen e trajtimit të rasteve do tjetë edhe me rritur, do tjetë edhe me shtuar, dhe duke qënë se duhet të theksojmë diçka. Sistemi shëndet shëndetësor duhet të funksionojë mbi bazën e një hierarkie të autoritetit të pikpamjen e shëndetësibërjes. Duhet të funksionojë institucioni i mjekut të familjes. Duhet të funksionojë institucioni i mjekut pediatër në qendra shëndetësore apo në poliklinikat përkatëse dhe pastaj për të kaluar më pas në institucionin më të autoritetshëm që është qendra spitalore universitare, e cila trajton rastet që në pikpamjen e rëndësisë dhe në pikpamjen e seriozitetit janë raste më të vështira dhe ato trajtohen në qendrën spitalore universitare. Delegohen, duhet të delegohen normalisht nga dy institucionet e poshtë përmendur. Pra, doktoresha, çfarë mund të themi diçka tjetër? Për shembull, si mund të qetësohen prindrit? Do duhet të bëjnë ndonjë trajtim vet? Kur duhet paraqitet tek mjeku? Atëre, ne duhet të bëjmë të ditur cilat janë simptomat e këtyre virozave. Atëre, simptomat e virozave tek fëmijët, tek grupmoshat pediatrike, virozat manifestohen së tepërmi me temperaturë të lartë, me dobësi të përgjithshme trupore, me dhimbje muskujsh, paraqiten me diare, me të vjella. Këto janë disa nga grupi simptomeve me cilat ne na vinë pranë qendrës së urgjencës, por duhet të theksojmë që virozat janë të tipit respirator, virozat janë të tipit gastrointestinal, mund të jenë edhe të sistemit neurologjik, por më rrallë dhe më pak thuajse fare të sistemit kardiovaskular. Megjithatë duhet të theksojmë diçka, prindit nuk kanë pse të alarmohen, për arsye sepse virozat në pjesën më të madhe të tyre nuk janë të rrezikshme, ato vërtet invadojnë organizmin pediatrik dhe krijojnë atë grupin e problematikave, por në fund të ditës ato aktivizojnë sistemin imunitar, e forcojnë atë dhe e bëjnë më tritur. Duhet të theksojmë diçka që është tepër me rëndësi për të ditur, se dy faktorët të cilët krijojnë kushtet e përshtatshme dhe favorizojnë për dobësim të imunitetit e fëmijët, janë pikërisht ulja e temperaturave dhe faktori tjetër është mungesa e rrezeve të diellit. Sigurisht që me uljen e temperaturave ne mendojmë se nëpërmjet veshjeve ne do të mundim që të mbrohemi prej këtyre virozave, por në fakt nuk është e vërtetë, pasi virozat vendin e tyre të zhvillimit të shumëllimit të tyre e kanë më tepër në habitatin oraleik, sidomos në kavitetin nazal, dhe duke qenë se gjatë uljes së temperaturave ndodh një mekanizëm i tillë që edhe lagështia e kavitetit nazal bien djeshëm, kjo krijon një teren të përshtatshëm për shumimin e këtyre virozave dhe rrjedhën e problematikave.
plasim në lidhje me virozat, sepse shpesh ngatrohen me rinitet alergjike apo me ftohjen, si tham, apo me simptoma të COVID. Si mund t'i diferencojnë për shembull prindrit, dhe si mund t'jenë ata më të qetë teksa? Atëherë duhet të dim diçka. Duhet të dim diçka që virozat manifestohen me shenja shumë të ngjashme ndërmjet tyre. Fëmia është i predispozuar që të kapet përgjatë vitit me rreth 10 viroza, të sëmuret mbi 10 herë gjatë vitit për shkak të këtyre virozave. Dhe ashtu sikurse ne e tham që shenjat e virozave janë temperaturë lartë, dobësia e përgjithshme trupore, miastenia, të vjellat, diarreja etj. Ne duhet të dim që këto janë shenjat të cilat janë të përgjithshme për të gjitha virozat, dhe duke qenë se virozat janë kaq të ngjashme, ose më saktë këto viruse të cilat provokojnë këto viroza janë të ngjashme ndërmjet tyre, ne kemi shumë të vështirë që të diferencojmë fiks se cila prej këtyre virozave është provokuar nga një virus i caktuar, por duhet të dim diçka që prekemi nga një viroz e caktuar, ne krijojmë antitrupa në organizmin tonë për atë viroz dhe jemi të mbrojtur në rast se kjo viroz ribie në kontakt me organizmin tonë, reaktivizohet në organizmin tonë dhe ne jemi të mbrojtur. Por ne mund të prekemi nga një viroz e ngjashme me këtë dhe ne mund të jemi duke menduar se ndërkohë që ne kemi kaluar një herë këtë viroz dhe kjo viroz na është rikthyer, por në fakt nuk është ashtu. Ajo është një tjetër viroz sepse ekzistojnë rreth 200 viroza të ftojes. 200. Po, rreth 200 viroza të ftojes. Ekzistojnë dhe le vetëm pak që të bëhet diferenca, të bëhet në diferenca në pikpamjen serologjike të tyre, është deri diku e vështirë edhe deri diku e pasens, për arsye për sa kohë që invadimi i viruseve në organizëm dhe manifestimi i tyre në formën e virozave nuk përbën ndonjë problem jetë kërcënues të tipit përveç organizmave vulnerabël të predispozuar për ta bërë një gjendje të tillë, individët të cilët janë astmatik apo po, këtu për i referohem edhe popullatës adulte, apo individet me probleme të sistemit kardiovaskular, këta janë më të predispozuar që nëse bien në kontakt me këto viroza, organizmi tyre të zhvilloj një situatë e cila deri diku prodhon edhe rrezik. Atëherë, çfarë mund të themi diçka tjetër në lidhje me to, a duhet të ketë flukse në këto spitale, apo duhet që prindrit i trajtojnë së pari në shtëpitë e tyre fëmijët? Dhe ta marrin me qetësi. Do të thotë, më thoni diçka pikpamje profesionale. Pa diskutim që mjeku, roli mjekut duhet jetë një rol regulator në gjithë këtë situatë virale. Roli mjeku duhet jetë një rol dobiprurës edhe informues për prindin. Pasi prindi përfshihet nga një trazir në pikpamjen psikoemotive, ai shikon fëmijën me temperaturë e cila shkon 39-40, manifeston shenjat e tjera të tipit të lodhjes, dhimbjes së kyçeve, diarres, temperaturës së lartë, ashtu si kurse e përmëndim, edhe aji alarmohet, mendon si kur fëmija është duke përjetuar një situatë rreziku, për pos fakti që kjo e mban, kjo situatë e përmban në rrezikun, por prindrit nuk duhet të alarmohen, pasi virozat nuk janë ai shumë të rrezikshme, virozat duke qenë se fëmijët janë fëmijë të cilët janë antarë të ambienteve komunitare, qer dhe kopsht e shkolla, dhe në këto ambiente janë virozat qarkulluse, janë më të shumta në numër, janë më të shpeshta në numër dhe njëri fëmija kalon tjetrit. Madje ka patur raste kur na ka ardhur edhe gjithë grupi kopshtit brenda 2 ditëve dhe ka shfaqur të njëjta simptoma sepse viroza ka qenë e ngjashme dhe ata ja kanë transmetuar njëri tjetrit. Nuk ka diçka për t'u alarmuar, prindi duhet të qetësohet dhe të lloj sigurie duhet ja japi edhe mjeku, i cili duhet ta këshillojë në mënyrë të pandërprerë, në mënyrë të vazhduar. Ai duhet i thotë prindit që prindi duhet jetë një vëzhgues shumë i kujdesshëm i temperaturës së fëmijës, pasi edhe problematika që lidhen me temperaturën e lartë janë të ndryshme, por nuk e shoh rastin të ti prekim këtu pasi duhet plotësohen kushtet dhe pastaj disa nën kushte të tjera për të përmbushur ato situatat që prindi friksohet më së tepërmi dhe janë pikërisht ato situata shtytëse të cilat bëjnë që prindi të vijë dhe të prezantohet pranë qendrës së urgjencës dhe mos të arrit menaxhoj dot qoftë edhe në ditën e saj të parë një episod febril, një temperaturë, një gjendje temperaturët e fëmija. Pjesa me madhe fëmive që vinë, që prezentojnë pranë urgjensës, janë fëmi të cilët e kanë përjetuar një episod temperature për erën e parë apo për erën e dytë. Dhe prindi vinë dhe thotë që doktoresha, fëmija është shumë keqë dhe të gjitha ato shenjat e tjera që ai ka manifestuar në fakt, por është detyra e prindit që edhe t'ja monitoroj, t'ja kujdesi dhe mbi gjitha mos të prapi panik, sepse
duhet dim diçka që ne ja transmetojmë gjithë ngarkesat tona psikoemotive, ja transmetojmë fëmijës. Dhe normalisht në këtë mënyrë ne e ulim mundësinë që kjo situatë virale të përmirësohet në një kohë më të shpejtë. Situata virale zakonisht zgjat 1 deri në 2 javë. Jemi shumë okay nëse temperatura vazhdon 3 deri në 5 ditë dhe nuk duhet të mjeku, për shembull prindi. Po prindi duhet vitë mjeku në momentin që kemi një histori temperature e cila ka vazhduar mbi 4-5 ditë, është e padominuar, pra është persistente, sepse duhet të dim diçka që ne vërtet themi që virozat nuk janë aq shumë të rrezikshme në kuadër të formimit të përgjithshëm të imunitetit tek fëmia, forcimit të tij. Ne duhet i përjetojmë fëmia, duhet i përjetojë këtë lloj virozash, por përsëri duhet të dim diçka që situata virale është e tillë e cila komplikohet në momentin që ne kemi mbivendosje virale apo mbivendosje të infeksioneve të ndryshme që mund të jenë të natyrave, qoftë virale, qoftë bakteriale, sepse infeksionet i kemi dy llojsh. I kemi të natyrës virale, i kemi edhe të natyrës bakteriale. Dhe në momentin që kemi një mbivendosje të këtyre dy infeksioneve, atëherë sigurisht që situata komplikohet. Temperatura e lartë mund të manifestohen shenja të tjera dhe prindi temperaturë e cila persiston. Ne i hapim fëmijës antipiretik apo ilaçet të cilët shërbejnë për uljen e temperaturës dhe këto të fundit janë të pa efekshëm në organizmin e fëmijës pasi nuk arrin që ta ulin temperaturën, ta çojnë në gradët normale të organizmit dhe në këtë mënyrë prindi vini alarmuar dhe referon gjithë grupin e simptomave dhe me të drejt duhet të vit të prezentohet, sepse nëse një temperatur e cila vazhdon mbi 5 dit, duhet të trajtohet ndryshe dhe protokolli trajtimi duhet të jetë ndryshe, pasi duhet vit tek mjeku duhet bëjt disa teste gjaku, mjeku duhet bëjt një grafit pulmonit për të parë statusin gjëndjen e funksionalitetit pulmonar, me qëllim që të gjykoj, pasi duhet të dim që ne kemi pneumonira të cilat janë të natyrës, qoftë virale, qoftë edhe bakteriale dhe pulmoniti është një situatë rrezikshme në organizmin e fëmijës, por jo vetëm në organizmin e fëmijës, edhe në organizmin e të rriturve. Pastaj simptomat përgjithsisht, kryesisht janë përqendruara më tepër në traktin e sipërm respirator. Ato manifestohen në tipin e rinofaringitave. Ato manifestohen nëpërmjet infeksioneve të veshit, manifestohen nëpërmjet infeksioneve të bronkeve. Dhe normalisht që gjithë këto pastaj krijojnë ato shenjat e tyre dhe ne nuk duhet friksohemi, por sigurisht që duhet jemi edhe alert në mënyrën se si ne duhet ta trajtojmë këtë gjë. Ashtu sikur se e thanë, që nëse temperatura vazhdon mbi 5 ditë, ne duhet patjetër që të prezantohemi tek mjeku dhe është detyra e këtij të fundit pasaj të ndjeki gjithë protokollin e trajtimit i cili është i përshtatshëm. Doktoresha, një tjetër problem tek fëmijët e vegjël, te moshat pediatrike, është janë parazitët ose lambjet. Po, të njohë pa ndryshe. Çfarë mund na thoni më tepër rreth trajtimit të tyre? Atëherë, infeksionet parazitare në grupmoshën pediatrike janë infeksione. Infeksionet parazitare në grupmoshën pediatrike janë infeksione të cilat janë infeksione të cilat janë shumë të shpeshta, ndodhin në pjesën më të madhe të fëmijëve, duke qenë sepse fëmijët janë anëtarë të janë anëtarë të ambienteve komunitare, duke qenë se ata nuk kanë një sensibilizim në larjen e erë pasershme të duarve, në kryerjen e zakoneve korrekte të higjienës, etj., ata ja transmetojnë njëri-tjetrit. Në këto kushte ne duhet si prindër, por edhe si mjek pediatër, duhet të jemi të vëmendshëm pasi infeksionet parazitare manifestohen me dhimbje të forta dhe kriza të barkut, manifestohen nëpërmjet të vjellave, manifestohen nëpërmjet elementëve lëkuror të tipit të kruarjes, etj., që ndonjëherë mund të ngatrohen edhe me patologji të tjera, por sigurisht që gjykimin për diagnozën diferenciale e bën mjeku pediatër. Cilat janë disa nga këshillat tuaja si mjek e pediatre për mënyrën e trajtimit të tyre, për shembull, të këtyre lambjeve? Çfarë duhet bëjmë prindrit dhe ju konkretisht si mjek, çfarë bëni? Sigurisht që ne udhëzojmë për kryerjen e një analize e cila quhet feçe parazit, por zakonisht prindi e kryen këtë lloj analize dhe nuk del me të parën, nuk detektohet paraziti me erën e parë. Në këto kushte, mjeku pediatër duhet ta udhëzojë pacientin, duhet ta udhëzojë prindin që t'ia përsëriti fëmijës këtë lloj analize deri në 3 herë, pasi mund të detektohet
do me thënë duke u përsëritur 3 herë, ky lloj paraziti detektohet. Lamplja duhet detektohet dhe duhet trajtuar me kushte medikamentoze, pasi këto të fundit mund të jenë, jo mund të jenë, por janë më të efekshme në trajtimin edhe në pastrimin nga ky lloj paraziti. Pasi ky lloj paraziti jep edhe problematika të tjera dhe kryesisht mund të jetë edhe i lidhur me gjendjet anemike të fëmijës. Ne gjejmë një korrelacion, një bashkëshoqërim të këtyre dy gjendjeve. Zakonisht fëmijët të cilët vuajnë nga lamplja janë edhe fëmijët të cilat vuajnë gjendje të anemis në organizëm. Çfarë mund të themi tjetër rreth sëmundjeve të ndryshme që prekin moshat pediatrike për shembull në këtë periudhë, por edhe gjatë gjithë vitit? Po, sëmundjet e ndryshme që prekin grupmoshat pediatrike janë kryesisht infeksionet e traktit respirator, të sipërm, të poshtëm, infeksionet të cilat janë të lidhura me infeksionet lëkurore, dermatitet, ekzemat, etj., janë gjendjet febrile, janë edhe gjendjet virale. Pastaj janë edhe simptoma, pastaj janë edhe patologjitë e tjera të cilat janë specifike, por që ato sigurisht janë më të rradha. Sa e vështirë është, doktoresha, duke qenë se këto janë mosha të vogla dhe për shembull nuk mund të marrin antibiotik me depri ose të mund t'ju bëhet një trajtim më agresiv si të rriturit për shembull, si trajtoni ju? Atëre, duhet të dim diçka, që në gjendjet virale ne nuk trajtojmë antibiotikoterapi, pasi është një skem shumë e gabuar e trajtimit. Pasi virozat nuk trajtohen me antibiotik. Virozat kryesisht trajtohen dhe ne u akshillojmë shumë prindërve, trajtohen me lëngje, sa më tepër lëngje, sa më tepër zarzavate, fruta, perime të stinës, sa më tepër vitamin C, që të rehidrojmë organizmin sa më shumë, sepse duke pirë sa më tepër lëngje, ndihmojmë që edhe toksinat e temperaturës të shkrihen dhe ky është një mekanizëm në të cilën ne arrim që të mbajmë të kontrolluar edhe temperaturën e trupit tek fëmia. Por antibiotikoterapia në rastet kur gjykon mjeku nëpërmjet metodave nëpërmjet hetimit diagnostik mbështetës laboratorike dhe imazherik, kur ai gjykon edhe bazuar në indikatorët klinik që duhet të përdori antibiotikoterapi dhe është e justifikuar vetëm në gjykimin e një mjeku që është i licencuar për këtë punë, një mjeku të përgjithshëm apo një mjeku pediatër referuar situatës pediatrike. Antibiotikoterapia nuk bën mirë në organizmin e fëmijës, pasi sigurisht ajo sjell dëmet e veta, por ka edhe kushtet në të cilat ajo ne nuk kemi se si e luftojmë ndryshe një infeksion, për shumë referuar një tonsilit purulent. Në rast se ne kemi një tonsilit purulent, i cili persiston, përsëritet, dhe kjo është një gjendje shumë e shpesht tek fëmia, tonsilitet apo bajamet e qelbëzuara, janë një gjendje që përsëriten shumë shpesht dhe prindi me infarkt të drejtë thotë që doktoresha më dhatë antibiotik muajin e kaluar, ndërkohë që lind dobia për një dhënje të dytë antibiotikoterapisë. Në këto kushte gjykon mjeku pediatër dhe sigurisht që edhe prindi në gjykimin e mjekut vendos ta marrë këtë pavarësisht se ai është i frikësuar për efektet që mund të ketë antibiotiku në organizëm. Pa diskutim, antibiotikët kanë efekte anësore, por nuk duhen përdorur pa tepri, pa kritere dhe një ndër javlen, një ndër këshillat që ne duhet ta prapim për të bërë sensibilizim në popullatën e prindërve, është që nuk duhet marrin antibiotikoterapi pa këshillën e mjekut, qoftë pediatër, qoftë edhe të specialiteteve të tjera. Për arsye sepse është krijuar një trend kohët e fundit që ne shkojmë në farmaci dhe atje referohem simptomat edhe mjeku farmacist na ndihmon për të na dhënë, megjithatë, kjo është rregulluar, kjo marrëdhënie është rregulluar, duke qenë se edhe Ministria e Shëndetësisë dhe institucionet e saj kanë vendosur disa kritere kontrolli për mënyrën se si duhet të administrohet dhe duhet lëshohet nga farmacia antibiotiku. Kjo është një gjë shumë pozitive, pasi në këtë mënyrë ky është një mekanizëm i cili na ndërgjegjëson dhe na mbron, jo vetëm si mjek, por edhe si pjesë dhe antar të shoqërisë. Fakti janë ndërmarrë disa fushata sensibilizimi qoftë nga Ministria e Shëndetësisë, e cila ka deklaruar se duhet të thuhet stop përdorimit të antibiotikëve. Përdorimit të tepruar të antibiotikëve, duke qenë se ata më tepër edhe dëmtojnë, pavarësisht që kanë dhe efekte pozitive, dobi pozitive. Por nga ana tjetër, doktoresha, cila është eksperjenca juaj? Ju ofroni shërbimin tuaj si mjek e pranë urgjencës pediatrike. Çfarë keni vërejtur? Atëre, këtë periudhë dhe gjatë gjithë vitit. Diçka që unë e vre përgjatë praktikës time klinike është se është rritur edhe edukata
edukimi i prindërve në këtë pikpamje. Ata nuk shkojnë më direkt në farmaci, por ata vinë dhe më mirë, është më e drejtë dhe më korrekte që ata të vinë dhe të marrin kontakt me një mjek, dhe në këtë lloj mënyre ne të arrim dhe të ofrojmë atyre shërbimin nëpërmjet këshillave tona të vlefshme. Sigurisht që ka një situatë kongjestive në pikpamjen e rasteve, sepse të gjithë drejtohen tek urgjenca, duke parë urgjencën si një mundësi për të marrë një shërbim më të specializuar, edhe një shërbim më të mirë për fëmijët, por të gjithë prindrit duhet të kenë parasysh diçka. Për sa kohë që një mjek është pjesë e një klinike të caktuar, pavarësisht pozicionit, nëse punon në një qendër shëndetësore ose nëse punon në një poliklinikë ose nëse punon në qendrën spitalore universitare, ai është mjek i licencuar dhe normalisht e ka autoritetin e tij që të gjykojë dhe të vlerësojë përgjendjen e fëmijës. Prindi duhet bëhet edhe pak praktik, ashtu sikurse edhe mjeku, sepse një gjendje temperaturës mund të menaxhohet edhe në shtëpi. Nuk mund të drejtohemi në qendrën pediatrike në momentin që temperatura e fëmijës mund të shkojë edhe 38.5, edhe 39, pasi në këto raste ne mund ta menaxhojmë në kushte shtëpie. Dhe menaxhimi këmbgul në faktin që ne mund t'i japim përpos dhënjes ulësve të temperaturës apo antipiretikëve, mund t'i bëjmë fëmijës një dush me ujë të vakët. Por këtu ka dy mendime mjekësore dhe unë është një ndër problematikat që unë as shpesh në praktikën time rutinore, kur prindit më drejtojnë pyetjen doktoresha, cila është temperatura në të cilën unë duhet t'i bëj një dush me ujë të vakët fëmijës. Atëherë kanë dy mendime. Mendimi i parë është që temperatura duhet të jetë 37.5, 38 dhe mendimi i dytë mjekësor është që temperatura duhet të jetë mbi 39. Për të dy rastet janë dhënë argumenta në pikpamjen e dijes mjekësore, pse pro dhe pse kundër, megjithatë unë mendoj se që të dy mendimet janë të sakta, janë të drejta për sa kohë që kryerja e procesit të dushit me ujë të vakët kryhet nga prind i cili është e ka informacionin e duhur për ta kryer një proces të tillë, dhe mbi të gjitha e ka edhe vullnetin që ta kujdesi dhe ta monitoroj në mënyrë të mëtejshme fëmijën, sepse ka disa prindër që thonë unë i dash ulsin e temperaturës, temperatura nuk po ulet, dhe fëmijën e vendosa ul temperatura, fëmijën e vendosa në gjumë dhe pasaj kur unë ngrita në mëngjes, fëmija kishte bërë këta apo atë situatë. Sigurisht që te prindrit unë e kuptoj lodhjen e tyre, por ata duhet të angazhohen më tepër pasi janë të vegjëlit e tyre dhe normalisht krahas ndihmës tonë, përgjegjësia kryesore është nga ana e prindit. Megjithatë unë kam asur në prindër shumë të përgjegjshëm dhe ndihem shumë e lumtur për këtë fakt, sepse në këtë lloj mënyre edhe përgjegjësia ime si mjeke është një përgjegjësi e cila kryhet në kushte optimale dhe është një përgjegjësi e cila më bën që ta zhvilloj dhe më tepër këtë zanat, edhe ta funksionoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Sepse nuk është gjithnjë lehtë, jo të gjithë prindrit, jo të gjithë ne kemi një huri mjekësore. Është pa diskutim, por duhet kuptoni diçka. Është rritur, po, është rritur shumë shkalla e arsimimit në vend, dhe pjesa më e madhe nënave të reja janë nëna të cilat e kanë një background të arsimit të lartë dhe normalisht ato dinë që të bëjnë një research qoftë në Google apo qoftë edhe të konsultojnë një material, pikërisht qoftë edhe të konsultojnë një material të shpjeguar në terma të thjeshtë dhe praktik, por nuk duhet i referohen kursesi gjërave të cilat janë specifike dhe të komplikuara për të kuptuar apo për të praktikuar. Gjithmonë duhet marrin kontakt me një mjek, sepse pasaj përgjegjësia shkon diku tjetër, kalon diku tjetër dhe sigurisht që bëhet më e mira për fëmijën. Pra mund të jetë vështirë nëse gjejmë informacione brutë të papërpunuar në internet, qoftë për terma mjekësor, pasi nuk është një mjek i mirëfillt aty që të mëson. Varet, mund të ngatrohet dhe diagnoza. Varet nga burimi i informacionit në të cilin është prapur në internet. Jo të gjitha burimet janë burime të sakta, jo të gjitha mendimet mjekësore në internet janë mendime të sakta. Doktoresha, nëse mund të bëjmë një pyetje tani personale, ju keni zgjedhur këtë degë të mjekësisë, pediatrinë. Pse i doni shumë fëmijët? Cila është arsyeja? Është zgjedhja më e zgjuar që un kam bërë në jetën time. Ndoshta e ardhmja do të sjellë të tjera përgjegjësi në jetën time, sepse pa diskutim që përpara janë zhvillime të cilat janë të parapara, por edhe të papritura për çdo njërin prej nesh, por një ndër gjërat që do të më bëjë të ndihem njeriu më i përmbushur, qoftë edhe në minutën e fundit të jetës time, është fakti që unë arritaj që
specializohesha, që të jem në proces specializimi për mjekje pediatre. Është puna, është zanati më i bukur, marrë energji shumë pozitive, ndërveproj në mënyrë shumë pozitive me të gjithë pacientët. Kam një specifik të karakterit tim, të cilën pandroje dua edhe që ta them këtu. Unë kam komunikim shumë të ngushtë, sidomos me nënat e pacientëve të fëmijëve të vegjël, pasi i bëj një ndjekje në dinamik në rast se unë e trajtoj një rast, i bëj një ndjekje në dinamik dhe e këshilloj në mënyrë të erëpashershme. Kam kontakte nëpërmjet WhatsApp-it tim, i cili gjatë gjithë kohës vetëm çon mesazhe sepse ne këshillohemi dhe unë i kam dhënë komoditetin prindërve të pacientëve të fëmijëve të vegjël, nënave kryesisht, ju kam dhënë komoditetin që të marrin telefon, të më shkruajnë në WhatsApp, nëpërmjet njohurive të mia modese në pipamin e dijes pediatrike, unë ju vi atyre në ndihmë aq sa të mundem, sepse dhe ato me një farë të drejtë, ashtu sikurse ju e thatë më sipër, nuk e kanë njohurin dhe formimin, nuk kanë background mjekësor, ashtu sikurse unë nuk kam background në shkencat ekonomike, juridike apo edhe mediatike, sepse unë nuk jam një njerëz i mediave dhe po ta shikosh tani kam edhe një farë emocioni në mënyrën se si shprehem dhe drejtohem. Jashtë kamerave mund të jem një njerëz edhe më i lirshëm, po në kamera jam edhe një njerëz pak më i ngurtë emocionalisht, për arsye se pacientët e vegjël. I dua shumë të punosh me ata. Është gjëja më e bukur. Janë shumë të pastër, janë shumë të cilëtër. Është bekim të jesh pjesë e stafit pediatrik. Merr energji shumë pozitive, dozohesh me emocione shumë pozitive. Sepse ata janë të pafajshëm dhe janë. Ata janë të pafajshëm. Madje kur un komunikoj në sensin njerëzor me nënat, në një moment kur ne jemi duke shkëmbyer mendime me njëra tjetrën dhe un i them që un edhe ti e dashur jemi të drejtë sepse jemi të rritur dhe i dim të gjithë. Fëmijët janë të drejtë sepse janë më të cilëtrit. Dhe sigurisht që ato dakordsojnë me këtë lloj ndjesie. Doktoresha, ju falenderojmë që keni qenë sot në RTS 24 për të ndarë këto informacione interesante sa i përket virozave, kujdesit të fëmijëve dhe jo vetëm. Ju urojmë suksese në punën tuaj. Faleminderit.